Mirë, deri Muslia, avokat Muslia. Pyetje e parë është cila është përhapja e fenomenit të gjakmarrjes dhe akmarrjes në territorin ku ju kandidoni, edhe cili është partia për ju që ju kandidoni për Bashkia e Tiranë. Së pari ju uroj mirëseardhjen në zyrën time dhe njëkohësisht një falënderim për këtë lloj interesi që ju shprehni në lidhje me këtë fenomen tashmë shumë shqetësues në Shqipëri. Unë kandidoj për Bashkinë e Tiranës që fenomeni i gjakmarrjes nuk ka shtërije pasi në Tiranë ka një popullsi e ardhur nga të gjitha rrethet të Shqipërisë, por në nivel pak më të lartë se sa në zona tjera të Shqipërisë. Kështu që ne në Tiranë nuk është që kemi pasur probleme konkrete të fenomenit të gjakmarrjes, pavarësisht se unë vi si kandidaturë e Partisë Krishtian Demokrate, që në programin tonë e kemi, që jemi parti me program që i japim më shumë prioritet familjes, dashurisë, paqes, respektit të ndërsjellë mes qytetarëve, politikës dhe të gjitha fenomeneve që janë pozitive. Në Tiranë ne kemi pasur dëmjetësime unë si individ, por me persona që i përkasin zonës së qarkut Shkodër dhe Tërpojës. Edhe si perceptohet fenomeni prej popullatës, nëse ju e dini? Si fenomen nga shumica e popullatës urrëhet si fenomen. Pasi edhe si popull nuk jemi popull akmars, në përgjithësi jemi popull paqdashës. Pavarësisht se ky fenomen ka një origjinë para 500 vjet. Dhe kjo ka ardhur që në kohën e pushtimit të Turqisë që ka ngel vraj vras. Por kohët e fundit, mas hyrjes së demokracisë, ky fenomen mori një shtrirje, pasi nuk ishte një mangësi institucioneve të shtetit, të një institucioni të fortë ligjor, dhe gjeti një shtrirje në vendet e veriut, por ka pas shtrirje edhe në Vlorë, edhe në Jug. Por ajo që është më interes është që ne shohim që kohët e fundit ka filluar me raq. Edhe ju e dini nëse kanë rastet në komunën e Tiranës, apo nuk ka asnjë rast, apo kanë në rrethina për shembull? Në rrethina të ka, në Kamës ka. Janë disa raste që unë i di, për shembull, që në Bashkinë e Kamës janë disa që i njeh si problematik ka. Por shoh një aktivitet të klerit katolik, edhe klerëve tjera, që po ndikojnë njerëzve shumë tek palët për të falë gjaku dhe për të vazhduar një jetë e re mes dy palëve. Ndërsa në territorin ku ne jemi, nuk kam në rast. Edhe a ka bashkëpunim me administratës dhe enteve të tjera në territorin ku ju kandidoni, apo ju mendojnë që ka një bashkëpunim apo jo? Derisa s'është ky fenomen, nuk ka një plan pune që të ketë një bashkëpunim. Nëse do kishte, siç është për shembull në Shkodër që ju e mbuloni, normal që do të kishte, sepse edhe qeveria e tanishme ka promovuar së bashku me avokaturin e shtetit edhe me institucione tjera në UEF, që është godit kjo, mban ndryshimet në kodin penal që kush vret do të një matashkur e tjera e tjera. Edhe një tjetër pyetje, konkretisht nëse do të zgjidheni në fund në këtyre zgjidhjeve administrative, cilat hapa konkrete do të bëni për çrënjosjen e plotë të fenomenit të gjakmarrjes dhe akmarrjes, duke ju referuar në mënyrë specifike territorit të komunës ku ju kandidoni? Domethënë, nëse në Tiranë nuk kanë rastet, e bonket. Po. Ajo çfarë të qenë apo nëse do është kriza ekonomike. Dhe unë si kandidat për kryetari i Bashkisë së Tiranës kam një platformë për
nxitjen e hapjeve të vendeve të punës të rritit mirëqenia e popullatës dhe nëse do kemi një ekonomi të shëndetshme, do kemi edhe një familje të shëndetshme dhe do ketë konflikte. Ajo që fare nxit këto gjithmonë ka kenë ana ekonomike dhe nxitja edhe nga politika e vjetër. Sepse kemi disa raste për shembull në për zona tjera që konfliktet kanë nisë politikisht dhe më pas ka vazhduar kjo pjesë. Nërsa në territorin e Tiranës, për fat të mirë, nuk ka dhe ne nëse do jem unë kryetari i kësaj bashkie, unë do jem një emisionar që në hapat e parë për ta kapur, për ta trajtuar si fenomen dhe për t'i dhënë zgjidhje pa shkuar në ekstremitet. Duke pas edhe provojnë në këtë fushë, siç të thash përpara, se unë marr pjesë edhe në disa pajtime, kam realizuar vetë pajtime, edhe nga profesioni si avokat, kam pas edhe ndërmjetësime për mos i lënë pale të shkojnë tek fenomeni i gjakmarrjes. Edhe në fundit, me 4 maj 2005 ka dalë ligji numeri 9389, i cili ende nuk është zbatuar plotësisht, pasi mungojnë rregulloret zbatuese prej anës së ekzekutivit. Çfarë keni ndërë mend t'i kërkoni ekzekutivit të shqiptar për zbatimin e këtij mjeti ligjor? Është vërtet që ka dalë ky ligj dhe akoma nuk ka gjetë zbatim, sepse duhet dalë aktet ligjore dhe nën ligjore nga Këshilli i Ministrave. Unë do i kërkoj edhe kryeministrit të Këshillit të Ministrave që mos ta lënë në harresë, për ta marrë me seriozitet dhe të ngejnë grupet e punës, duke ngrit edhe ekipet përkatëse për ta zhduar këtë fenomen. Ju e dini këtë ligjin? Çfarë mendoni nëse ju keni një opinion mbi këtë ligji, nëse është i mirë apo jo? Ligji është i mirë nëse do zbatohet. Sigurisht. Nëse do dalë aktet ligjore, do jepet prioritet për ta vënë në lëvizje. Në Shqipëri ligjet janë shumë bukura, janë mira. Puna është për t'i zbatuar. Këtu vujmë për njerëz që të zbatojnë ligjin dhe të ketë drejtësi. Nëse do ketë drejtësi në Shqipëri, nuk do ketë as fenomen gjakmarrje të harrej. Por fatkeqësisht jemi këto kushte që jemi, por shpresojmë në ditët e ardhshme të lutemi për pas një drejtësi që ligji të jetë ligj dhe të jetë i barabartë për të gjithë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi.